Do të lidhem tani drejt për së drejti me gazetari Naim Sinani. Përshëndetje, zoti Sinani. Përshëndetje edhe juve. Atëherë, ndalemi pak tek të gjitha provat që të cilat tashmë janë vërtetuar pra nga gjykata që lidhen me rastin Katica, ka shumë i përfolur. Pritej ky vendim i ditës së sotme, kishte dyshime që nuk do të ndodhte kështu? Për çdo rast gjyqësor në Maqedoninë e Veriut ekzistojnë dyshime për shkak të faktit se gjykatat në Maqedoni kanë fare pak besim tek popullata, ashtu siç ndodh edhe në vendet e tjera ballkanike. Për shembull, ne e kemi përcjellur nga Maqedonia situatën me vettingun në gjyqësorin në Shqipëri dhe shumë herë është përfolur që një diçka e tillë të aplikohet edhe në gjykatat e vendit, sepse për shumë raste bombastike të cilat kanë shfaqur interesim të madh të opinionit, faktikisht ka pasur dyshime rreth epilogut gjyqësor. Aq më tepër te popullata në Maqedoninë e Veriut ka shkaktuar shqetësim dhe dëshpërim të madh fakti se kur themelua gjykata prokuroria speciale në fakt qytetarët kishin besimin se më në fund ata që njihen si peshqit e mëdhenj, pra ish pushtetarët e qeverisë kaluar, do të dilnin para gjyqit për keqpërdorim të detyrës, por në vend të asaj ja tani sot kemi epilogun që në fakt Katica Janeva, ajo që duheshte ti ve para drejtësisë, ata që keqpërdorin pushtetin, në fakt Katica Janeva vetë përfundoi në gjykatë dhe sot e kemi edhe epilogun gjyqësor. Cilat kanë qenë reagimet pas dhënies së këtij vendimi? Nuk e di, ka pasur komente? Reagimet tani natyrisht se për shembull prokuroria ka ngelur e pa kënaqur me vendimin që Janevës të shqiptohet vetëm 7 vite dënim me burg, për shkak se prokuroria ka pritur një dënim mbi 10 vjeçar. Po ashtu edhe njohës të sistemit të drejtësisë dhe gjyqësorit konkretisht në vend kanë reaguar në kuptimin se si ka qenë mundur që prokuroria speciale, e cila dyshohet për keqpërdorim detyre, të merë një dënim më të vogël se sa i akuzuarit tjetër, pra Boki 13. Kështu që pak a shumë këto kanë qenë reagimet e para rreth këtij dënimi, sepse në fakt është pritur që Katica Janeva të merë dënim më të lartë për shkak postit që ka mbajtur dhe thashë dëshprimit që ka shkaktuar në opinion pas akuzave ndaj saj për keqpërdorim detyre. E qartë, nuk e di, ka pasur të tjerë persona të dyshuar për këtë rast të cilve nuk është dhënë dënimi për cilën pritej, apo kjo çështje mbyllet vetëm me këto emra? Tani për tani, do me thënë, këto janë emrat që janë dënuar. Në fakt, ka pasur 3 të akuzuar, Gicec, i cili ishte dënuar para prakisht, dhe këta 2 të akuzuarit e sotën, pra Katica Janeva dhe Boki 13. Por, në fakt, Boki 13, i cili është dënuar me 9 vite heqëlirje, në fakt, ka përmendur emrin e ish kryeministrit të Maqedonisë, Zoran Zaev, dhe vëllau të tij, duke i apostrofuar se 1.500.000 euro të cilët kërkohen te ai në fakt duhet të kërkohen te ish kryeministri. Por tani për tani nuk ka pasur ndonjë reagim konkret nga të apostrofuarit, kështu që mbetet të shihet në ditët në vijim se cili do të jetë eventualisht reagimi i prokurorisë rreth këtyre akuzave. Ky vendim i sotëm vjen përpara çeljes së fushatës, për pak ditë pritet të nisë çelja e fushatës në Maqedoninë e Veriut. Në çfarë klime vjen në fakt ky moment? Ky moment gjithsesi ka shumë rëndësi për fushatën e cila sapo ka filluar, respektivisht pritet filloj brenda 2-3 ditësh, edhe pse realisht partitë politike nuk është se e kanë pritur fillimin zyrtar të fushatës. Kështu që fushata mund thuhet se ka filluar prej disa ditësh. Por tani opozita do ta shfrytëzoj gjithsesi, sidomos deklaratën e njërit nga të akuzuarit se ka qenë
implikuar në tërë këtë situatë ish kryeministri Zoran Zaev, sepse kemi parasysh se kreu social-demokrat Zoran Zaev është njërë nga pretendentët më serios për të rimarë postin e kryeministrit pas zgjedhjeve që pritet të mbahen në mesin e muajit ardhshëm. Ku do ndalen pak? Ka pasur debate nëse kryeministri do duhet ishte një shqiptar apo jo? Kanë qenë komunitetet jo shqiptare që kanë bërë një thirrje të tillë. Në fakt, ndërkohë ka pasur reagime nga palë të tjera kur thuhet se kjo ide rënon stereotipat politike. Dalemi pak dhe japim disa detaje. Detajet janë këto në fakt. Në skenën politike në Maqedoni janë të ndarë tre bloqe. Bloku i VMRO DPMNS opozitare, është LSDM-ja si parti në pushtet dhe partitë shqiptare. Dhe tani edhe në kuadrë të partive shqiptare kemi Bashkimin Demokratik për Integrim që ka dalë me një ide të këtillë, partia e cila pretendon se tani është koha që kryeministri të jetë shqiptar, megjithëse nuk ka dalur me ndonjë emër konkret apo nuk ka dhënë më shumë detaje se si do të arrihen 61 votat në kuvend për të miratuar një kërkesë të tillë. Ndërkohë e kemi një parti shqiptare, partinë Besa, e cila është në koalicion me Lidhjen Social-Demokrate, koalicion parazgjedhor, flasim, që ndodhë për herë të parë në Maqedoni, e që e mbështet natyrisht kandidaturën e liderit social-demokrat Zoran Zaev për kryeministër. E kemi partinë demokratike shqiptare, e cila pretendon se shqiptarët duhet të kenë postin e zëvendës kryeministrit, por që do të kishte në nënshkrim të lidhur me kryeministrin dhe vendimet do të duhet të sjelleshin me konsensus. Dhe e kemi Aleancën për Shqiptarët, parti e cila është në koalicion me Partinë Alternativa dhe që pretendon të fitoj zgjedhjet e muajit të ardhshëm dhe kështu të merë verdiktin e shqiptarëve për të përfaqësuar shqiptarët në institucione me pretendimin se do të mbrojë pozicionin e shqiptarëve më mirë se sa që e ka bërë atë Bashkimi Demokratik për Integrim prej disa mandatësh. Por diçka konkrete në këtë drejtim nuk është se është thënë se i përket kryeministrit të mundshëm ra shqiptar, sidomos rreth asaj se Bashkimi Demokratik për Integrim i ka ftuar edhe partitë të tjera politike shqiptare që t'i bashkëngjiten kësaj ideje, megjithse listat e kandidatëve për deputet tani më janë dorëzuar dhe një mundësi e bashkërendimit të veprimit parazgjedhor mes partive politike shqiptare, thuajse është i pamundur. E qartë, zoti Sinani, por Maqedonia e Veriut në këto momente ka një problem edhe shumë më të madh që lidhet me situatën nga COVID-19, 182 raste të reja me COVID në 24 orët e fundit. Si është menduar që zhvillohet fushata zgjedhore apo edhe zgjedhjet në këto kushte kur ka shifra shumë të larta, si të viktimave, ka shifra të rritura madje, si të viktimave po kështu edhe të prekurve? Saktë, por realisht vendin ndodhet para dy sfidave. Një është se kuvendi është shpërndar prej muesh dhe shteti ka qeni detyruar të funksionoj pa vendimet e kuvendit që të duhet të ratifikonin në radh të par vendimin e presidentit për gjendje të jashtëzakonshme e që ka qenë pamundur në mungesë të kuvendit. Po ashtu, Maqedonia ka një qeveri teknike e cila zakonisht përgatit dhe organizon zgjedhjet, kështu që virusi korona e gjeti Maqedoninë me një qeveri teknike e cila po mundohet të përballet ashtu si din dhe mundet me këtë virus. Prandaj, kjo është njëra anë. Ana tjetër është se Maqedonia e Veriut ka rekordin sa i përket të infektuarve të paktën në vendet e rajonit, sepse kemi parasysh se në Maqedoni ka mbi 210 të vdekur nga virusi korona për dardhëm nga Shqipëria, Kosova, Malizia apo shtetet tjera për rreth, të cilët ky numër është 3 fish apo 4 fish më ulët. Prandaj, realisht është një sfit për qeverinë se si pretendon të realizoj këto zgjedhje, por nga ana tjetër është detyruar të organizoj zgjedhjet sepse në këtë formë nuk mund të menaxhohet edhe mututje virusi korona dhe ndoshta vetë epidemia, pra
e detyron në një farë forme shtetin, qeverin, që të organizoj sa më parë që tjetë mundur zgjedhjet për të ardhë një qeveri me mandat plot për të menaxhuar këtë situatë. Sepse nëse na gjen vjeshtën këtë situatë me qeveri teknike, Maqedoninë e pret një kaos i plot. E qartë, ju falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë, zoti Sinani. Falenderoj juve, më të mirë.